për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. Atësari ditove të fundit, specialistët apelojnë për kujdes. Gjatë këtyre ditove që vendi ynë është përfshirë nga moti atësartë, mjekot apelojnë që disa ka dekorit të populatës duhet të bëjnë kujdes. Veçanërishte të moshuari dhe fëmijot duhet të shmangin dalje në mëngjes dhe mbrëmje, si dhe ambjente të mbyllura si bare dhe restorantet. Specialistët këshilojnë që për të patur imunitet të fort, ka shumë rëndësi u sa më e mirë, por dhe veshja e duhur ka një rol të rëndësishëm në këto ditë të ftohta. Paka shumë 24-25 është temperatura për fëmi dhe të rritur, u po ashtu sepse metabolizmi kërkon më te për energji. E rëndësishme është veshja me doreza, me shalë, me kapuqë për të mos pasur problematika. Dër të tjera, mjekët rekomandojnë të tregojt kujdes me sistemin e ngrohjes në shtëpi për për atë me gaz apo dro. Rridhje e gazit mund të kthejt në problem për shkak të monoksidit të karbonit. E njëjta i taj gjën do ma ta që ngrohen me soba me dru. të bëjnë kujdes, mos të ketë rridhje. Bombulat e gazit të sigurohen në ambjente të jashtme. Gjatë kësaj periudhe janë shtuar edhe fluksi i vizitave në poliklinika si pas specialistëve, duke theksuar se qytetarët nuk duhet të tregojë neglijent. Për informacione më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë.